Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Angela edhe sot është një ditë shpresë. Por nuk e di po doja dal prap. Është një ditë e bukur, është një ditë e bukur mbas disa 2-3 javësh stresit të madh me shpinë. Iku një peshë e madhe nga shpatullat time dhe ato të Klajdit, edhe kjo është ndihma. Domethënë ndiheshim vet, ishim vet, nuk ndiheshim vet. Edhe tani sot në këtë moment po arrin një ndihmë e madhe, një ndihmë që veç një prindër mund t'i jap kalamajt vet. Veç një prindër mund të lërë krevatin e vet dopjo që të vi të flerte ky divan i im i kuq. Veç një prindër mund të lerë një muaj punën e vetë, rrogën e vetë që të vi të punoj këtu çdo ditë falas për gocën e vet. Veç dashuria e një prindri do linte familjen, gruan, fëmijën e vet aty që të vi këtu që nuk ka se frapete. As frape. Kush do e bënte tjetër? Veç një prindër, kështu që tani do ikëm. Po jo, dhe do të çaj, do të tregoj pastaj historinë. Ikëm të marrëm shpejt babin nga aeroporti. Ja ku jam edhe unë, Angela e të ardhmes, e cila harovi që kishte të bënte një unboxing në këtë vlog. Ju kam thënë këto janë gjore që mi dërgojnë dhurat. Edhe gocja me unë qefi kam edhe duhet ja u tregoj edhe juve. Kështu që do bëjmë këta unboxing këtu që pastaj të mund të vazhdoni me adventurat e këtit vlogut. Se kishte shumë kjo vlogu brenda. Prandaj, i lejmë fjalët e le të fillojmë direkt. Kam një kuti shumë të bukur që ka një tip efekt mermer. Edhe markash Simbono. Kjo faqa çfarë ka? Ka çanta njerëz. Ato çanta që ja shikoni të gjithë influencerave, të gjitha çantat që kanë dalë në modë, domethënë, që i shikoni gjithkohon në Instagram, i kanë të gjitha ato çantat në të gjitha ngjyrat e mundshme që mund t'imagjinoni. Se hap kutin, shikoni sa bukur është prezantimi, domethënë, është çanta, por është brenda në një dust bag, e cila mbron çantën nga pluri, kështu që edhe kur ikni në një udhtim mund ta fusni këtu brenda, po nuk e keni në krah, shumë u pëlqejnë mua ato çantat. Edhe çantat janë efekt lëkure, por nuk janë lëkure e vërtet, është, si ta themi, lëkur vegan. Do me thënë që nuk është lëkure, është diçka vegan, nuk e di si ta them. Edhe nuk duket falco në krahasim me disa çanta që mund të marrësh të Shein, që nuk i kritikoj, nuk them që janë të këqija. Por mbasi kur e shef e kupton që nuk janë aq cilësi ose material i mirë. Gjë që nuk të ndalon e veti blejnë, jo po. Them, po kërkoni një çantë që të jetë pak më mirë në sy për një rast ose që do ju durojë më shumë në kohë, mund të zgjidhni këtë sepse ka çmime të mira për materialin që merr. Kani, shikani se e njihni ju tani këtë. Është akoma e paketuar, kështu që e pat. Pres, këtu me ju ti hap gjarat e unë. Është kjo çanta këtu jeshile, një jeshile dimri, një jeshile erët. Shumë e bukur, ka edhe markën këtu të shkrojtur, ka detajet këtu gold, flutrat këtu, edhe hapet me tëk, edhe dihet që brenda kemi ripin. Shikoni sa cute është! Brenda është kështu, edhe ka dy xhepa, një xhep këtu edhe një xhep këtu, edhe shumë copë mirë kjo që ka brenda, nuk e di si çat copë mund ta quajmë, pa shumë copë mirë. Ah, do e marr sot me vet atu ku do shkoj. Shikoni sa e bukur duket e me ripin, kështu që e mban edhe kështu. Ja, kështu. Tan, edhe ikën të bësh foto, edhe shopping, edhe jo shumë fancy, edhe shumë fashion. Kishte shumë modele, të gjitha i desha. Tani të rej edhe unë, a mos rej, njeri jam, duat të them të vërtetën, i desha të gjitha, po më thanë si dhe një. Në vend që të thash faleminderit o Zot, riur tani edhe ti Angela. Kështu që po kishte zgjedhja ime, më kanë dhënë edhe një kod për ju që mbase doni të porosisni. Unë gjithmonë i them edhe i kërkoj të më japën një kod për ju. Nuk duat ju shty shkoni blini, thjesht po dikujt i pëlqen edhe don ta blej, pse mos ketë edhe një kod ta përfitoj nga unë, kështu që kodi ishte Angela, do ju le të shkruajtur edhe këtu që të përfitoni ulje. Tani do ju le të vazhdoni me adventurat e radës. Oba, po nuk përshëndete vlogun e gocës e ba. Përshëndete gjithë. E kam pak të lodhur tani, është i lodhur nga rruga, po e sollëm ta haj të marr fuqi të
Të filloj të punoj tamam pas. Jo, sot e ke pushim. Feel like falling deeper, cold nights stand on shira. Kidani. Sa për prosciutto që nuk e hanë në restoran. Shikoni çfarë bëni? E mirni këtu. Edhe ja, e hidhni te thesi plerave. Thoni aty te restoranti kam një thesi plerash vetëm për prosciutto. Edhe ja. Mbas ushimi u kthem në shtëpi, e lëm babin në shtëpi të shtrihet se është lodhur normale. Edhe tani do ikëm në supermarket njëtë, se s'kemi patur kohë të ikëm asë në supermarket. Edhe do ikëm të shtëpia e Anës. Do ikëm te garazhi i Anës të marr ndonjë kuvert. Sa ti mbaj kuvertat e mia. Tani duhet t'i marr ti spostoj të ti çojmë te shtëpia ime. Edhe ti ke kuvertë babi, s'kam kuvert që ta mbuloj të shkretin. Do fler që do fler në divan, mos e lej pa kuvertë. Ja, këta biles e solla tani në behar me vetet, se është dhurat paje. Hyri në punime kjo. O, palat që, mere buro. Ajde, mere në këte. O, është rend pak. Ashtë, ka gjara që thyen, e? Brenda, me përdes. Në gjithë paja, ja, shukone. Makina e Klajdit përfundovi disi këshu. Edhe nuk u do nxejnë edhe supermarketi, kështu që do marrim makinën e mbretërave, makinën e princave, marrim Ferrarin e zemrës. Hajde, fusimi çik benzinë. Hajde, ikemi vend benzinë, atë do thoja. Njerëz aman më thoni, e dini çfarë është kjo? Kjo zemër, dua ta provoj po e ka, e do ma vlesh. E tërheq këtë edhe ngrihem veshkat e kapeles. Bë kështu, edhe ka këtu këtu, edhe bën tuku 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 tuku. Kanë zirë të gjitha gjërat e vitit të ri. Tani unë nuk e kam gati shpin, si do ja bëjmë që duat i blejt të gjitha? Do blejmë një peme dhe pse se kemi shpin gati? Ja. Unë erdhe për këto kutit, do ju tregoj qërë do bëjmë, do i bëjmë bashkate që për të cilën më duen. Thjesht nuk di qa masat ma. Po kjo qa koke ka ta në këtu, është e vogël. Mere këtë këtu. A, që është? Edhe hape. Më duke qa po. Si thua doja dalëm, do i nxej smarti, vem këta këtu mbrapa. Ja, ja. E tani në shtëpi, se do jetë cyer babi e do mendoj që në më kanë lënë këto këtu vetë, më haruan ikën, më morën pupunë, më lanë në shtëpi, ato bëjnë qefe. Kishim blerë neve dhe njëherë kajtë shumë gjera në supermarket, sa se... Erdi i madhi. Erdi i madhi a i. Ku blerë ne njërës dhe njërë misha, qepa pata, rral, rral. Patatina, qokolata janë standartet edhe salata. I futëm të smarti, po smarti bëri këtup kur i futëm, do me thënë, jemi këshu, Po si të sopë drasë ashtë smarti. E ja sotë se ndo është anës. Edhe ma këllam mu mes të erës atë, Që të fuzë gjitha gjarat që kam aty të ikën të papa fingër e ba. Njerës, supermarket hall, të shikoni që amora, për herë të parë, zë keni parë do njerë të gjarat që kam arës. A gjarat! Keni par në jërë ka shumë gjera. Mora si fillim një pandoro, ta hash babi në mëngjes para se ti ikesh aty. E si tip keku njerëz, e dini ju që jetoni këtu që pandoro hajt, është tani i periudhës, e para vitit 3. Nuk kuptoj pse kemi bërë vit i ri muaj nëntor, por e bëra me gjeta e mora. Edhe të milës. Mund të mungon të smundesh e të mungon. Që lumë ti që ke mua për mamë. Shif, e? Shif, shif që mora. Hurma! Hurma! E di që i hanit me mami, një pas i morë. Mandarina! Gështenja! Të pjekëm! Se këtu ka shumë gështenja, është vendi gështenjave. Patate, përdoj një patate me mish pule në furë. Vazhdojmë të e diçka pak ma excited. Mora advent kalendarin tim të dytë, gjeta një me kinderin, që të hapëm jetorin qëto ditë një. Të gjitha unë do i haja. Kolinos! Jo kolinos, kjo që e të përqeve. Për që dhe? Jo po detoj si bena, shumë. Gjallë, unë nuk e di, atë këtu nuk ka margarini se ka atë e lurë pa të mora. Të mora edhe mozzarella. A mozzarella të voga. Ce, i shtyr me qartë të duash. Shite, mora një mish. Njerës i koni mora... Ta ma shpifi. Mish vici njerës. Edhe mish pule mora. Mortadella, babi. Që ka në brenda edhe këto copkat e pistakjo.
Duket sikur unë s'po bëj video në këtë shtëpi, ata flasin sikur unë. Rofsha, Kinder, mora këto çokoladka. Mora ca biskota. Ah, hera e parë që kam marrë në shtëpi frazola, hu. Ja. Buk me susami, shif. A njerëz mora ca lule shtrydhe. Nuk është e periudha lule shtrydheve, po ma tha koka i pash edhe. Mos je me bar, mos je me bar që ka marrë ashtu me lule. Ah, mbase, mbase nuk e diet. Ver, unë i mora. Po nuk e di po do nxit në frigorifer ima, po duhet të çojmë komshiu disa. Kos, këto të dham ka vetëm Milos, ushim tjetër të lëngshëm për Milon. E don ti këtë atë se ke ngrënë sot. Mora limonka, nuk e di ku do i përdor, po i mora. Mora guda, çep, banane, domate, edhe tjetër mish, salçiçe, sallam. Kjo është feta. Nuk ka shumë feta këtu. Mora edhe njokit njerëz se ti provosh. Edhe salcë të kuqe, te komshiu do i çojmë. A shifet çfarë të mora, mos më thuaj që si ti këto. Mos e më. A? Kastraveca edhe të tjera kështu që ti marrësh thjesht në mëngjes, këto janë shumë të mira me limon. Alo pragma, ba. Ti na suleo tore. Edhe pije të tjera. Kryesore. Zhbloku sa banjës. Letra të lagura, çfarë? Nuk ka anazja excited. Bateritë. Kto. E po, kështu ishte pagoja. Ordero. Milini Kinder atë rehat. Me zërë po prejtë të shofësh shpinë që do punosh, he? Ajde, hajde, hajde. Do këthet mami me babin me gjyshin shpet, pa merak. Gjeta edhe një kërëmil si e shikoni gja me shpi, por që egziston? Në gjaka Milos. E, nuk e di. E gjithëm këtu të shpia jonë, fatësh, lekësh, më shkruani, më thoni. Ja, me ditën e parë, babi fillon e sëllë në papafingo pajën ti me këtu, që doja o tregoj në fund. Nuk janë gjëra kryesore këto, po janë gjëra të reja që dua se s'bën t'i o tregoj. Ha, si të duke deri tani? Dhe a dalem? He, dieta që dhe a dalem. Dhe bëjmë yll. Yll, kaluar yll. Ne po bëjmë shpit e tira, shpit tonë nuk po bëjmë. E pra. Unë jam ustaj numër 1. Italis, po, po. Dhe do shkëmbejmë eksperiencë. Eksperiencë e imja që e madhe. Gjeta më në fund njerës këta e vazun. Shu që, do i ka jo pjata e do futet kjo këtu të e vazoja vetë. Shu që, e ditë shka njerëzore. Po të përkon gjyshi ti. Po të përkon gjyshi ti. Për i mi gjysin ti. E ke frike dhe të betë që e pisu, ha ha ha, sa mirë kur të përkojnë, ha ha ha, sa që e bukur. Erdi babi edhe shikoni specialitetet, shikoni, shikoni, më janë shkyqur gjitha ato memorje të fëmijërisë time. Buk me vez, do me thëmë buk e ngjyen të veza e vente. Ua, gjithë fëmijëria ime në një pjata shkjo buka me vez. Nuk ka se haja unë, jo, po e hanin të tjerët e e shifja që unë. Veç kohës haja edhe kindera. Ua, po të them tani më bërë këshu, më bërë një puf. Sa tha babi edhe puf. Gjithë më more që to. Pa tatua i të hanin këte. E benin këte si specialitet apo këta veç këta të mi. Edhe i vurëm këtu pak domatka. Edhe veme mozzarella. Për klejdi në gështenja do hajmë. Se ta til jemi. Si mret. Si mret. Ja vjen të dhe të. Buk me mi. Gjithë të mirat janë. Gjithë që ndonë me. E, jo të vendri, të vajza vetë po vjenë. Edhe të vendri. Po mirë. Kryesor. Po ti që bane, se gruje shpisi. Ja, i vura domatet e mozzarella në pjatë. Që do? Të një në pyta. Mozzarella s'kemi në gërë. Mozzarella, ja. Shif Milu bashok tani direkt. Ja, shikojni Milu deri tani kishte frik, tani u bëshok tani me babin, ja shikojni. A, derë. Milakon, sa që gërë. E ka frik njerës, me lanën u afro pak më kolaj, me babin do duam një dy dit më shumë. O, Luse. Unë e pyta Angelën i thash, që do në të haj gazi, që do në. Po ku e di unë më thot? Përsa di? Me keke jetu para me, tash më thuj për te. E po hajmë supra mishra, po nuk kuptoj gjë tjetar, ka që punë të them sup, mishë edhe mishë. Me pak mishë, edhe me mishë brenda. Gjithë të viteve nuk kem su... Tërhan, buk me kos. Fasule. Fasule ka. Tradicionale që jeshtë. E, ja edhe këta e banin bukën. Edhe buk me gjalpë në fur. Pse s'dihet ti që ti mërë gazit atërë, din? Nuk di që mishë ti marë për shumë, ose si t'ja bej mishin su, ka që s'ti. Mishë dinozauri. Jo. Are you ready? Tani, sjarë gazit të siloj ti. Unë me zore ti për vendet ti za sjarë gazit të siloj. E bleva. Hajde, vazhdo. I dhe lekat? I dhe lekat. Po, veç për vjedhje që nuk e kalon njëri. Shtatë.
ka të blenë të jeshtë. Shave? Babi, këto janë më të shtrejtat kër kalon një njëri, do për vete aji. Ta shtu dhe në gjithë kone dhe me Lanën, i thë, nëma mua këta, i thë shtë Lanës, nëma mua këta, e do t'ja pun dy të këtila. Oh! Sa leke vjetër të kjo loja kur nuk shifnim? Por kokën ti me s'kam vjetër të leke. Dhe tani nuk kam vjetër. Dhe tani! Ko sa leka? A, dhe bangë, a, dhe nuk ka leke. E ka bangë në afer, pra ndaj. Gja, shko, shko, shko qëtë. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unë dhe lexoj, e shkon direkt në prigjone, direkt të burgu. Pa kaluar nga via, pa marrë 200. Oke, okay, duhet me gjithë edhe një herë tjetër, duhet të gjuhi. Këta në fëtyrët e njerëzve që humbin në Monopoli, këto janë... Fitoj Klajdi, zoi. Vjeri ka lanë gjithë një poteka, të tinimo. Jore, i mëngelen nga tre shpia. Ja, tre shpia. Nga djetë, i ngelen tre. Të tjerat një potek. Një potek. Unë gjela pa lek thjesht. Edhe e mbyllëm. Në fund fare më ngjelën e 50 ku. E të ngjelën e 50. Ishte 50 ku. Derisa kleti ngjeli me 700 prona edhe 7 milionë euro. Po ka vjedhur njerëz lerin çfarë thot? Ka vjedhur, kaq, prandaj e ka dal, ja ka dal. Që vodi, vodi. E pashe unë. Vodi! Vodi! Ajdut, ajdutës. Ajdutje! Gjela po burgur. Ajdutës. Edhe dita kjo mbarovi me fitoren e madhe të Klajdit. Elam të fitoj, Elam që po vdiste të fiton të pak edhe Elam. E ti që nga do maj që pa qesh. Nuk ju kam folur shumë sot. Po nesër, nesër, do bem qit qat nesër. Duke buqur edhe ato kova që bleve. Kova që qojnë. Po për sot, ora ka bajtur 12 i gjysëm. E jemi të gjithë të raskapitur. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes dita tjetër, jam po me këto rroba sepse njerëz në YouTube jemi, nuk jemi në televizor. Do të them, në televizor njerëzit tregojnë jetën perfekte, veshin perfekte, rroba të ndryshme çdo ditë, me make-upe. YouTube-i ekziston që të shkoj kundra kësaj gjaje, kësaj ideologjie të televizorit e të tregoj realitetin. Realiteti është kush nga ju ndrojt çdo ditë. Me tuta jam, rroba shtëpie jam, nuk ka se je i veshur për herë të parë sot për të dytë. Nesër nuk e veshme, po mos gjykoni, ha, se edhe ju kshu visheni në shtëpi me të njëjta rroba. Ne jemi zjuar, pim kafe, ne po ju le tani të shikoni ca klipe çfarë bërëm tani në mëngjes. Ora është akoma 9:30, kështu që ishte shumë herët. Shikoni ato klipe e kthehemi. Dita e sotshme, një ditë tjetër e bukur siç e shikoni, fillon këtu te Obi njerëz. Te Obi të blejmë vegla, vegla për shtëpi. Se për çfarë erdhi ky babi këtu? Për çfarë erdhi? Për jetën e bukur këtu në Itali? Ja, për klimën fantastike? Ja, për punë. Pun, po jemi vona, man, ora 9, ako mos kemi filluar punë. Babi e zjarë që në gjash njerës e digjaj që shkonte në banë njerën tje. Po, këtu në orë 9 hapen gjerat, që të besh? Durim re, babka, është dita e partë tjesh, dita e partë. Tani do dhe them këturve herën tjetë të hapë një qysh në gjash një gjash. Që në gjash e vjeri... Vjeri nuk përët atë. Dori të presi ju. A jeni dembela ju. Njerës, shikoni ka pejmët e vitit të rria, të vërtetat. E kam patur ender të kem jetë këtil, thjesht më vjen gjunaf që duhet ta hedhësh pastaj. Po pe ma vitit e rje vërtet e zheja me e bukur, do shumë të marrë të kem një, ta heq fiksimin e vla. Por në shopingu im njërës kote fundit konsiston veç gjara të këtila, po do një pa dini. Njerës, kjo gjëja këtu është nga gjërat më të bukura që kam parë në jetën time, por që kushtojnë 170 euro, jam pak si shumë. Por që ka edhe këta të vëgnan, ka edhe këta këtu, e gjithë që kjo këtu është stili im, edhe janë vetëm 20 euro, këta këtu, e dua këta, e dua ka shumë këta. Asë nuk e dija që egzistonin me këto. Mbaj menë që të gjyshja, të gjyshi gjithmon fshinim tapetet këshu. Esh historia që më thoshte gjithmon nana që kur fshin të nana ose babaj, i hypja unë sipër, kur isha e vogël dhe tani, 2-3 vjeç, aj që vockël. Edhe, shikoni sa memori u zhblokuan tani me këta. I mbaj menë. Ah, në dorë këtë e vogëla. Kemi bërë dhe njerë kajtë shumë plata. Kështu si e pap, edhe tani, unë do mundohem pak të mblek, të pastroj shpin e pastaj të sistemoj. Sepse shpia tani qërde dhe babi, ke anë mes aty një dyshek, nga to që fruen që të flerë babi. Ka valigjen e babit, ropa, këpuc. Ka arritur shpia tani një fasë shumë e vogël, edhe gjënë me minimalet e ketë kjo shpia duket e shpifur, tani duket e stra shpifur, edhe unë e shofem i ke petla, kështu që do mundojmë aq sa bëhet ta sistemojmë. Për këtë të paktën një muaj që do jetë babi këtu, dëgjojmë
një sistem efektiv. Burat e zemrës, burat e kësaj shpaje, kanë ikur të shpaja tjetër që të fillojnë punimet. Njerëz që ta dini ju, nuk ekzistojnë me pushime, nuk ekzistojnë të shtuna të diela, nuk ekziston të shkosh të bësh qef të dalësh tikë, nuk ekzistojnë këto gjëra. Derisa të mbaroj shtëpia është vetëm shtëpia. Do dëgjoni mua që flas vetëm për këtë gjë. Se aty jam, kam qef të grindem me unë, kam thënë, më lëni të lirë në këtë jetë edhe mua. Dy gjëra më japën kënaqësi, shopping e grindja. Mos mi hiqni drejtë të haj, më lëni të grindem. Do ju sen tani. Fillim të marrim këto, mora 2. Një që është pak këshu, edhe një që është kështu, pak me e madhe. Edhe du filloj duke zbrazur këtu, ku kam librat, të gjitha këto. Edhe pastaj këtu, që kemi këto, sirtarat edhe i gjarat. Edhe të mundohem të fusë rrobat e babit, ti ketë këtu të pak të me që flenë në salon, se s'kemi vend. Barabar këtu kam gjarat që nuk i para përdore. Që këta do bëjmë tani. O, zoti madh, o, zoti madh. Po ka plaka brenda, janë këto që sjell traj dhe që ti shofëm. Të zjedhen për shpin, edhe duket si liber, po po ta shikonin brenda ka plaka. Kjo është ajo që më ka dhenë traj dhe vjet, edhe kam bajtor, se më pëlqen, se nuk kam ku ta ve këtu. Këtu është diçka tjetër që shita të vinted. Herën e fundit që folëm, shita një bluzkë, e pat që e dërgova, edhe nga herë e fundit kam shitur e dy gjëra të tjera. Ate gjupin që i dërgova javën e kaluar nga të përdorurat, që ju thosh më kujton Stranger Things, nuk isha e sigurt, s'kisha e vend ku ta fusë të them të drejten, edhe e vura edhe u shi direkt, edhe shita edhe një varse, që duhet ta dërgoj, ndërsa kjo është një pako për të cilën... O do flasëm më vonë një herë tjetër, do shohëm. Nga më të bukurat që kam lexuar, janë 4. Njërën e kam në Greqi. Janë librat e Elena Ferrante. Janë 4, janë njëra vazhdimi tjetrës. Nga më të bukurat që kam lexuar. E këtu kemi të tjera katalogje plaka, që nuk e di po do na duen, thjesht kjo më pëlqen. Do filloj të hap këtu tani. Kemi çantka me dritka brenda të kameras. Kemi Instaxin që desha të bëj një foto tani të shtëpia faktikisht. Tani që është edhe babi e Klajdi dhe bëjmë punimet, kisha shumë dëshirë të bënim një foto të tre. Kutit e kamerave që nuk na duhen për momentin. O zoti madh, o zoti madh, ç'a nuk ka. Kuti telefonash, kufje, ditë të tjera që janë bosh, thjesht i mbajmë se po e shite diçka. Me kutin ka më shumë vlerë. Ta këtu që ka isha marrë në Jumbo edhe mbushja me lekë që të kishim për shambull për pushime tona për një weekend. I mblidhim avash avash. Po kur hyra në shtëpi mi vodhën lekët që kisha brenda, nuk më bëri zemra ta mbushme. Me frikën që mund të ndodhë për sëri. Ju që ishim kushe disa lekë, 100 euro mund të ishim, po të ngellet ajo psikologjikja. Unë mendova që doja dilja me dy kuti, kam bler veç këto të dyja, po me sa shof nuk doja dal me dy. Këto adhi, ko me pniji, pu te losha no la ksafnika. Gjithë këto janë kabla, që nuk e di as kush janë tonat e kush janë që të rinë të kjo shpia, kështu që duhet ta zbuloj edhe këte. Kam këte çantkën që ta mbaj me vete, edhe të fusë gjara këtu, duha të qenë makinë. Klajdi këto të palestrës, se palestrojt edhe shumë deri. Shumë, shumë fare. Gjara që bleonë të përdorurat. Eshte kjo këtu, që është kristal, edhe ka marrë 20 cent, edhe thot kristal. Që unë i shikoja këto, e thashë, hajtë se do jetë lezeq me kjo të shpia ime, edhe kjo e kjo. Edhe i mbaj, i fusë këtu, edhe i ruaj, po, plera gjie jam, qa të vetë? Ah, kjo ishte diçka që e vend të kamera edhe shqip gjas me yjet edhe këto, buda lolishe. Te kam vler në Trentino, edhe është fix tani për këta periud, por që... Do i dërgoj me këta ndi, ja, kam një buda lolek që të mbler. E kisha vler këte për gjërat që shes, kjo eshte ta vesh në frigorifer, normalisht. Po, unë kur shisja do një gjë që dësha të mbuloja, e mbuloja mante. Kjo është leshi që avin mikrofonit. Puna është, do mbyllet edhe kjo tani. Po këtu qërë janë? A, tani mos ja fusë një kod, qërë janë këto? Si kisha parë unë këto? A, base janë që ti vesh këtu, poshtë. E ha, zoti madh. Nuk mbyllet, jo. A, tani mbyllu të lute. Me të bedi, qka unë shtypet kjo, nuk shtypet. Unë mbyllajt sa unë mbyll. Okej, është edhe kaq. Marëm tani edhe këte, e duhet të shkojmë të blejmë të tretën, është e sigurt. Nuk në zinë të gjitha gjarat këtu. Vjasu me mami. Si u blejt?
Miru gdim, miru gdim, ti si u gdive. Përveç krye vepre se ka bërë këto mile, do bëjmë si kur nuk e egziston. Una ja vura babit robat, ka marrë shumë pak rob ka babi, duhet të shkojmë t'i blejmë disa këtu, e disa këtu, edhe një dy gjara këtu, e mbarovi, ka që ishte? Te fundit, ka ngelur letra, dokumenta kemi këtu poshtë, këtu kemi ca ilaçe dhe budallalliqe që përdoren. Ndërkohë po pastroj edhe pak me shifer plurat. Vura aty lart lulet që mos rrin tavolin se tani s'kemi vend. Dua të heqja të valixhen që ta çojmë te papa fingoja, kështu që aty të fusim valixhen e babit, që kjo duhet të ri këtu. Ndërsa jo, më duket ka gjëra që nuk na duhen, ja ta hapëm të shohim. Sa herë që duam të marrim diçka, duhet të luajmë Tetris para. Kemi çarçafe paje edhe këtu, ndonjë gjë nga nga të përdorurat, më thënë nuk janë gjëra që na duhen. Kemi edhe këto, që mund të fusim te ajo valixhja. Gjërat që bleu në të përdorurat, 2 euro e gjys, ishte një qese plot me këto topa tenis që ne ja hedhëm Milos, edhe i humb ose i prish, kështu që me 2 euro e gjys mora një qese plot, kemi përdorur disa. Prigjim gjërat këto janë të përdorura, ti më super të lumtur, që janë vërtet lekë të hedhura në plera topat e Milos, që i prish çdo 2 ditë. Kam këtu edhe një tavolinë nga IKEA. E dini kush është? Kë bardha që kemi këtu, që kemi vënë sobën sipër. Thjesht asajt Milo ja ka ngrën këmbët. Kështu që neve blevëm një tërë se 6 euro kushtonte. E nuk e di ta montoj tani ta vë aty e ta hedh tjetrën apo të pres deri ditën e fundit se mos i haj përsëri këmbët. E do duhet të ikë të harxoj edhe 6 euro të tjera. E më shumë të kushton që të shkosh deri te IKEA, se është rrugë, se sa do me thënë ai 6 euroçi. Ha, do të shmendem. Na u bën edhe plerat për të hedhur tani, nuk mund t'i mbajmë kështu nëpër kamp, se u bën edhe libra e plera, kështu që t'i hedhëm. Jam që jam në kemp, të qojmë në makinë dhe gjërat, që jam për papa fingën. Aqë së nëzhenjë të ajo ime, po ti qoja vash a vash, le të filloj me kutit që janë të leta. Sot dita ka kshu, pum pum pum. Edhe që t'ju them edhe juve historinë edhe t'a dini paka shumë. Në Athinë, ju që jetoni në Athinë, që kur ka ndodhur Covidi, kanë mbyllur zyrat që bëjnë rinovimin e lejes të qendrimit në Greqi, për ne emigrantët. Edhe ja për një letër që ta njef shteti grek si shtet grek që t'jetosh aty, që ke punë atje, ke rezidencën aty, pa pas taj pote në fushtetet të tjera nuk është problemi shtetit grek. Kështu që kur ne morëm shpijin edhe duhet të na vinte një ustaj vërtet një murator, i cili është babi, pyeti një avokatet dhe i tha që mundet të udhtoj me pashaportën shqiptare, sepse babi nuk ka letra greke. Greqia nuk t'i jep letrat ashtu kollaj, do me thënë unë me motrën i kemi, po prindrit e mi nuk i kanë. E i tha që mund të udhtosh me pashaportën shqiptare, me i qënë se ata lejën e qëndrimit në Greqi ose kartën një shile nuk e ke, për shkak të Covid si ju thash. Po pas ta Italia mbylli i kufit me Shqiprin, e babi do vinte veç me pashaportën shqiptare. E ose i kletosëm, atere më doli dhe fshika, kjo këtu që më ka ngellur akoma pak shenjë, brenda një nate më doli, kur më tha babi që kishte vënë Alketa Vejsiu në Facebook që Italia mbylli kufit me Shqipërinë, u sikletosëm se tham babi me që ka veç pashaportën shqiptare nuk do e lejnë të kaloj. Fillova duke qarë unë, ngelëm vete, si do ja bëjmë, s'kemi lekë të paguajmë edhe usta, edhe o bobo, edhe o lele. Fillovi t'i qante edhe mami që u mërzit për mua që po qaja. Jemi kështu në përgjithësi si familje neve, nuk e di pse po ju flas në banjë. Edhe tha babi që mua nuk më intereson, barabar do e pres biletën, gjetëm një bilet të lirë, Athin Bologna. Edhe tha si ta kemi të shkrojtur tani. Unë dhe pres, do provoj të shkroj, pas më lanë të kaluar, ata e kishte fati për ne. Po më lanë, okej. Okay. Që kur ndodhi kjo, kanë kaluar një dy javë, janë dy javë plot me stres se nuk e dinim si do procedojmë, por nuk do linim babi të kalonte, neve po kërkonim për muratorat të tjerë, edhe nuk po gjenim, nuk ishte të disponueshëm, duhet të mirë agjensit të mëdhaja që kërkonin shumë lek për të bërë ato lloj punime, edhe nuk do kishim mundësi t'i paguajmë. Kështu që shumë stres, shumë siklet. Edhe dje ishim në makinë para se të hap kamera në mëngjes. Merë babi edhe ishte brenda në aeroplan. E shoh brenda në aeroplan e po ulëri se ishte në makinë që po gjisja po ja bëja aaaaaa. Nuk e besoja do të ka që madh ishte gëzimi im. Nuk e di do me të 10 kg peshë më ka ikur. Vetëm nga stresi e nga sikleti që po
Po hiqa gjithë këto ditë, e shumë e rëndësishme ta kesh familjen afër, shumë e rëndësishme, edhe shumë e rëndësishme të kesh një familje që të thotë më nuk më intereson barabar dhe pres biletën, edhe do e provoj të vijë, si ta kemi të shkrojtur. Është nuk do t'i qaj tani, se bëm edhe unë shumë emocionale direkt. Nuk do t'i qaj, po shumë gjë e madhe njerëz, nuk ta bëj diri tjetër përveç prindrit. Sakrificat të këtilla, edhe tani nuk dim vet. Po pse po qaj, nuk e di, nuk e di, edhe nuk janë as ditët e ciklit, nuk e di. Është jesh ajo stresi sikleti që mi ku, më në fund, ndihem që kam një dorë. Diku mund të shkoj të godas kokën kur do kem një hall, një siklet, një ditë shka. Shumë e madhe. Nëse e kuptoni se jam gëzuar në këtë moment. Falemderoj Zotin, universin, karmën. Nuk e di qërë është ajo gjëja që e lejoj, që e motivoj, që e shtiu këtë gjë të realizoj, të bëhet e vërtet. E falemderoj, që do lloj gjëje që të jetë, e falemderoj, që tani ndihem unë pak më mirë, shumë. Ora njërës, vajti 4, ata burat e shpis nuk po vinë, unë po i presë, mendova do vinë për drekë, nuk erdhën, shpresoj t'i kenë ngrëndur një gjë. E, po them të futem në makinë, të shkoj të shofë qërë po bëjnë si fillim, e të qoj edhe gjërat, se po nuk i lash tani valigjen e këto, nuk do kem si ta qoj babi nesër, në mëngjes. Ku jeni, re? Ena, ba. Ja, se babka! Ja, ja. U lodhe! Ja. U lodhe! Sot së punuam shumë, nuk punuam shumë, s'na lakom shi u lartë. Po të pësi që erdhët për drek? E po vetë një erdi hidrauliku dhe bam që këmua betë qatë dhe bëjnë. E po s'keni ngra në azja? Ja. Ah, po mirë, e pa s'keni qarë. Kjo është ajo për gocën, shko që banë... E për jo, jo pa bukë dhe! Ta tish! Po jo pa bukë dhe! Po qa pa bukë, pa shumë? Pa gjumë! Pastruam, e bam pastër. Shif, dritë. Pa jo... Ajo... He, buri! Ha. Ishte më produktive dita me vjerin, puna me vjerin. Jo, pra... Ja, da, shikë me ba. Dijo, kemi ba punë të tjera, kemi punu me me. Qa da kemi bërë përpërpërpërpërpër? Pasja! Asi gjë? E pasja, që juve... Si? Ta vinë në orë të mdje, ti fasule. Fasule, së vinja do të qenë me njësë. Ma fasule! Fasule dhe ti veqë ta një në darë. Ta një në darë, ku në bërë pizë gjësë. E di që më thash. E di që më thash, që marë pizza më thash gazë. I thash, pizza thash, do një me pizza. Do në pizza ti? Pizza do. Ja. Pizza do, ja. Mendova se mba që humi dje, në Monopoli të mërë të hak, kesh farë, nuk u drumë i kesh. Jo, nuk jam në tipi ti. E përdore fshesën që të bleva? Jo, se më tham jeri, pastrojmë kështu, si që duhet, dhe pastaj. Ta fshesën është marka Bosch, e bleva unë të përdorurat, 8 euro e bleva. Që thash mund të duhet të fshim tani që jemi në punim me sipër? Po, dhe hapësh makinën se ti këti qëmë valigjët sipër se... Po. Këto kanalizimet këtu në mes të shpis, ju si thoni, ti lekshu, ti mbush me ujë una, vede ca pesh, një mrekulli, bravo, shumë ide të bukur kisha pra më treqë. Hajde në ubef të mirë. Forim se, ciao. Lulu, s'ka ime! Ja. Nuk punon fare sot. E, dhe bëjmë një gjiro që të ashtë një gjë kjo, do babi? Do gjiro? Në kam, bazja. Po, je i lovë uri që shkoj me kërdi, po do të vishtë e mhajde. Po. A, ti mori pandofla dhe reja, e dija, ti mori pandofla. Një lovë. Vajtëm pake në supermarket shpet. Se mora ca biskotat të tjera babit, dhe shte këto t'i hajë në mëngjes. Mora ca mozzarella, i hangrëm di ato që morëm. Edhe seda, no të nesër ca do të bëjë unë ty! Kokinisto. Do i bëjë nesër babit kokinisto! Do ja të regoj recetën, se ju e dini që unë jam e famshme për gatimin ti me guzhinën. Recetat sekrete. Do ju të regoj recetat e mija sekrete. Pak qumësht, babi e pinë, e dini s'ka marrë do njërë qumësht në jetën ti me se jam këtu. Pak djath, mora Nesquik, do me të në qumësht me qokolat. Këto i pi, hajde. Morëm dodoranta, këshu rolon, se thamë sprejti ben keqe dhe ambientit edhe neve. Ja, kider sërpreza. O Luce, do ikëm një dziro tani, okej, do ikëm një dziro me mami, do bëjmë një dziro tani, do bëjmë. Harua të regoj këta, që e morëm në mëngjes të obi, që vajtë me pat
gratë juve që blevëm gjarat që duheshim për punë. Edhe shikoni çfarë thot. Thot që është anti-mufa. Çfarë është anti-mufa? Myku, anti-myk, kundra mykut, e ven në frigorifer atje ku ven verdurat e frutat, edhe gjasme kjo thith lagështin e madha, ku adi unë, durojnë pak më shumë gjasme, nuk myken a i shpet. E thashe mora, se morëm këta, 2 euro i gjys, supozoj, diku aty, dhe provoj, se po punon, pa shumë blerë e mirë, ta dini dhe marë prapuna. Cao me makja, cao me makja, cao, ku s'del më përsëndet zithmon mua këtu? Kus del më përsëndet gjithmonë mua? Kus më jam marrë, më jam marrë. Nuk mund të mbyllej ndryshe kjo dita, përveç se me një banjo të mirë, njerëz kisha nevojë nuk po duroja dot lëkurën time. Ha, po kamera më. Shif, shif. Ru, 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 ru. Po më havu ngeli. Ne tani do vemi retinolat tona, serumin e The Ordinary, retinol 2.0% është ajo e fillimit më duket, se pa ambientoj fytyrën me këte. Edhe dhe inki liste dhe kjo është me retinol, por është për sytë. Retinol ndihmon te rudhat, rudhat e mplakjes, jo ato rudhat e ekspresionit, dhe me thënë, unë që bej këshu, e më dalen gjithë këto këtu gjarat, janë rudhë ekspresioni, nuk ikën këto gjarat me kremra, me seruma, me retinola. Këta i ka veç me botox, por ku s'kele ti bësh botox, imban. Desha, t'ju tregoj këta historin me që i pash pantalonat e u kujtova. Imban imen këto pantalonat, që i kishte veshur edhe Leana kur erdi, janë lëkure dhe janë Leila, janë shumë ngjyre bukur. Unë i kisha blerë në Behar, para gushtit, diku aty, i kisha gjetur këto të Vinted me herën e parë më duket i kisha gjetur me 6 euro, me 7 euro, dhe qka e këtil. Edhe i pashu në Behar, thash do vit dimri, do duha dhe një gjë lëkure, kjo është ngjyrë partikolare, po i ble, opa i bleva. Erdi Leana këtu në shtator, edhe opa i pa i mori i veshit, se dijet. E pas ta i futi brenda këtu ku bajon pantalonat. Unë si shikoni këtu i mbaj njëra si për tjetrës. Edhe këtu kam edhe pantalonat të tjera lëkure që janë ngjyrat e errta. Edhe nuk e di unë apo Elana, nuk e di, nuk ka rëndësi. Njëra nga ne i vuri pantalonat këshu, por i kishte vënë poshtë nga lëkura kafe. Edhe mbas disa kohë që kujtoj mund t'i vesh, i vesha kur ju bëra home tourin për herë të parë, desha të vishja ma tek mishën. Ishte edhe mëngjesi, isha edhe kështu ose kisha pirë kafen akoma. Shkoj të vesh kputucët e më thot Kleti po i ke pis pantallonat aty. Po jo, i tha se kështu do duken, se doni pas sikur kishte diçka po thash do jetë hija ose rudha ato. Po jo, se kështu duken. Jo, jo, tha i ke pis. Hapu na dritaren, shkoj te dielli, edhe i kishte ngelur gjithë paqes këtu, kështu si ngelet e palosur pantallonia, gjysma e paqes. Ishte nga poshtë ose nga sipër ajo lëkura kafe, dhe i kishte ngelur gjithë gjyra e lëkurës kafe. E kam fërkuar me sfungjera, me alkolera, me qa të doni ju nuk i kukura jo gjë, biles po filloja po prisja lëkurën, do me thënë s'kishte ma kuptime, kisha larë një katër erë, nuk dilte ngjyra nga lëkura, dje tani, edhe jam mërzitur aq shumë, i hodha në plera dhe mërzita aq shumë, që nuk i gjenë me atë zara këto si pantalona, edhe hyra të vintit unë, po i kishin nga 25 euro, e 25 euro me 6-7 që mëra unë s'desha t'i ipja, derisa i gjeta me 9, o me 10, o një me 11, nga 9 deri te 11, diçka të këtill, i gjeta te ato çmimet edhe i mora direkt sa i gjeta përsëri. E këto janë të dytat, janë të rejat edhe pat. Pa, u sigurova që po shka gjinkse dhe vura të sipër. Historit e forta vazhdojnë në këtë shtëpi si e shikoni, ja? Qa po bani, po shifni filma? Qar? Në Rom, thot. Në Rom? Si ndihesh me nipçen aty? Mi. Mi. Si të duket jeta? Ka lezet? Shumë mi. Ha? E kalem babi në një cep kë kjo imi edhe ka kapur gjithë divanin e shtrirë. E zot, e zot. Njërës mirë më njësë, au zjova. A shëherët, shumë herët që të flasë para kameras. 7:29, tajdi ka ikur, akoma më herët, ka vajtur të marrë fugonin nga puna, e tani po këthet që të marrë babi, e tikën të plinë sa gjerë. E thash, qohë e Angela, para partë të zjove që u zjove, ikë pi një kafe me burin me babin. E ata po era, mu qohë. Mu flitë, e kam para ndra të këqe gjithë natë. Njërës, jashtë po bje super, super shi, po më kolon kjo këtë gjupi. E fillua me shi havën, me që erdi babka, të të vi babka? Okej, okay, dhe aplasëm shi, lëngështi, ashtu ti tregojmë qërë është Italia e vërtet.
Kemi ca punë të bëjmë sot, dihet që do i bëjmë bashkë, edhe do fillojmë me rrobat e babkës, që janë këtu unë mes të shtruara, edhe duhen hikur. Shikoni ku flini shkreti. I kemi fryrë një dyshek nga këto të fryrat. Guvertën e kam çuar te dhoma ime, që në mëngjes se nuk desha të shtrihet Milo sipër. I cili ka shumë qejf të flerë me gjyshin e vet aty. Natën me zor pranovi të vit në dhomë, se deshte të flinte këtu. I Atilla është tradhtar i madh Çanka. Zgjohesh në mëngjes dhe shkonte te dera e qante. Ma hapni derën më dik të fletë divani. Erit, jep të haj. Jep edukat, jep kultur, si mungon Azia, veçën PlayStation 5 nuk ka, gjithat të tjera ti ka, e në fund, qive që bënë. Heci të shfryrë këta e ka mithuaj. Do e lija të fryrë po të kisho dhalë, po s'ka vanë, po tali është të fryrë gjithë këta dhe e përgjaje. Edhe i ullë mi si për tani derisa të shfryrët, më duke të shfryrët edhe me e korend, o po përtoj. Sexy lojnë overload me shalpka me qorapka, Dua të them që klasike, kjo nuk mbyllet. Nuk e di do me thënë sa lavatriqe në jave une nuk mbyllet. Plus kam këta tapeti e banjës që une e kisha larë, banerë të mirë. E kisha ndërë poshë kur vajtë morën babi në aeroport e ja kishte plasur shi... E mora kur nuk bëja vlog, pra nda si ja kam treguar, nuk e di kur vajtë më të përdorurat. Gjeta këte këtu, që është një triko, këshu gigante, është super e trash edhe është vitiri. Shikoni sa e bukur është tani kjo. Mund ta lija, mos mundesh, e mora. 1 euro. Tash për vlogmas do kënaqem, do gëzoj këtë si bluzkë. Unë mirë që hoqa të valigjen që aty, pa e ditur, thjesht e hoqa, se tani kam këtë që mbulojt babi, e diku duhet vëmë brada ditës. E kam pastruar, mos mendoni që e kam lënë ashtu edhe ve këtë, e kam pastruar me lecë. Njerë më shifni me bluzën, me mengë të gjata, njerë më atër me mengë të shkurtra, po si të më thot drurit, si njerë kam ftot, njerë kam vap, e dini qërë duat të bëj, duat të nëzirë këta që kam frutat e verdurat, ta pastroj, që t'i ve këta që ju të regova dje. Kjo është dhe fusë këtu, supozoj këshu, supozoj që kjo thith lagështin, azja tjetër nuk ben, me karota, me domate, me limonka, edhe tani e fusëm në vend. O, palace! Desha i detari tani të drejtoj pak flokët të dukem si njeri. Do i bej tani që po ta le orën të kaloj, nuk do i bej kur. Që them në këtë pike edhe një falemderit të madhe që më mësuat që nusja e lalit nuk ka esh ajo që unë mendoja. Ajo që unë mendoja është nusja e pashkve, por ta dini që unë diku e kam dëgjuar nusë e lali që e them ashtu. Duhet të kujtojmë të blede conditioner e Olaplexit numërin 3, se më thatë shumë nga ju që ajo është shumë e mirë, edhe tani do e ble una, të shpëtojmë ato flokë që ka ngjelur për të shpëtuar. Se flokët njerëz nuk janë organizmi gjallë, si që jemi ne. Flokët janë një organizmi vdekur, që ne po mundohemi t'i mbajmë sa më mirë. Ibera. Dua të pyes Klajdin po i kanë gjetur ato produktet që kërkonin, materialet. Zemra, e? E, asja thjesht isha të pyes po i gjetët, gjarat. Po, jeta, jam këtu me Sara, që kërkum gjithë të të postë. Okej, qap, qap. Sa mirë. Dhe i sa të bëjt lavatriqa, duke parë që kam pak ko, dua të nisim të shkoj të ble. Kartë higjienike edhe qese për plerat. Këto ditët po fluturojnë. Nuk e di, si tha Albionat e një video e vetë, duhet të kemi 3 ditë brenda 24 orëve që t'ja dalëm t'i bëjmë të gjitha. Ndihem sikur nuk bëj asgjë, do me thënë, bëj 1 milion gjëra e në darkë që shtrihem në krevat, më duket sikur s'kam bërë asgjë nga ato që duhet të bëja. Kaq pak kohë kemi. Por, si ju kam thënë gjithmonë, duhet t'i themi vetes, edhe është e vërteta që doja dalëm. Sepse ne doja dalëm, sepse ne jemi princesha! Your heart. Keep it in your pocket for safekeeping. Don't ever let nobody be the reason you throw it out. Plerje tona të rëndësishme. Si që thash mora këshu, që e se plerë. Mora edhe ca disketi e koton. Koton që bëjmë ata që heqë make-upin. Edhe në fund maska 50 copë, 7 euro janë këtu. Kartë higjienike... Ka arritur në tjetër nivel lidhja jon njerës këtu te ky komuniteti YouTube-it. Ju tregoj edhe kartat higjienike që blej, do me thënë tjetër nivel.
Në këta pikë, ora vajte 11 edhe them t'i bëj babi du një sandwich t'i qoj t'i haj, se di ma akuzuar muaj që kisha faj, ata than do vinë, nuk erdhen, e pasem të thënë, po ti, po unë, po unë e kam faj njërës. Që ndodhi tani, dha shmilës të haj, ta nxjerr ata shpejt e shpejt, se nuk po bje shi, a i dëgjovi një motor që po bënte bip, bip, du me thënë, po i pëlqis se ajo mbrapa motorit, nuk e di si ta them tani fjallë, po bërë një zhurmë, një bam. Edhe me vrap në shpi, me tërhoqi deri sa u kthim në shpi edhe rinte dridhej kështu, po, e nuk më bëri asgjë. Po ma bëri në shpi, unë kaq po të them. Ti ve pak gjalp, djath, salam, them ti zjeje edhe do një vezë ti ve, edhe domate. Do fusëm brenda edhe një monster, që i pëlqejnë shumë babit, edhe mandarina. Babka! Kërë të në gjithë. Babka! Ba! Ba! Ku jere? Që të ndodhre? Aha, u trema! Qaj, pas për ujë! Mosa O bubo! O bubo! Komshin pas kanë tubat e ujë të shpis të tyre brenda të shpia jon, gjaj që nuk është brenda normave, që nuk është normale, edhe privëm tubat e komshinve të dymve, tani s'kanur. Edhe jam shumë e sigur që do zije me komshint, shumë e sigur. Që djerë dhe ne në than që mos bëjmë zhurmë që ishte djelë, mos bëjmë punime me kompresor, edhe sot i privëm ujën, edhe do bëjmë i lemsh, e akum mos kemi hyrë në shpi. Zot, të lutem, nem një pushim, të lutem, çoj të gjitha të shkojnë mirë, nem një pushim, të lutem, o zot, të lutem me shpirt. Hyra në shpi edhe shikoni. E imagjinoni kujt është? E Angelës. Edhe një pako normalisht tani mua do më bënte të fluturoja sepse janë gjëra të reja që më kanë dërguar për bashkëpunimin. Por në këtë moment nuk kam oreks as të qesh. Ora vajti 3, jam që në orën 12 aty të shpia, sa hyra unë të shpia, e pat, nuk e di po e pat, po më duket e pat. E, sa kishte qarë babi ca tuba, cidre u liku i tha që pri i tuba që janë, këtu që janë të vjetra, ishin tuba ujë. Por, ku ta dinim ne bashk me i draulikun, ku ta dinim ne që brenda të shpia ime kalonin tubat e komshimbe. Edhe dola ta informoj unë komshion e katit të dyt, edhe u be, nami. A i katit par tha, okej, okay, thjeshe ta bëjmë sa më shpetë mundemi njerën tjetër, njëra që ndolla, okej, okay, si dhe mbyllë të gjithë njeri. A i katit të dyt, dele këtu mua betin, por ta dini që është sigur që do vi momenti që do theremi me ata. Se i është këshu nga trut e unë jam shqiptare. Ah, që do bëjmë tani? Vjen dy gura bashk. Kaq. Kam baluar edhe lavatriqja. E shkreta, po thot. Hajde, më ndjerë mua, o bura. Mbarova edhe po ikme vrap të posta të qenë këto dy pakot që jam për të dërguar njërës me vrap, jam me vones, nuk duha ta kemë për apuntamentin. Më ka zënë një dhimbje kote e të mërshme, ora ka vajtur 4 i gjysëm, e më mori babi në telefon, do në të qoj diçka, plus barabar do shkojat se do vinë të elektricisti tani edhe do jeme edhe unë aty. Ja, iku dita, e nuk e kam gatuar edhe dark, edhe për vete nuk kam ngrënë asgjë për drek, nuk ka patur kota ha asgjë për drek, apo më hajt buk po vdes. Unë i shofë e kujtoj. Tani markën e ka mamut, është e ka markën, nuk e them una. E, në të përdorurat me 1 euro, e pashu në shu, ishte ngrot, ka thash ta marë për tani në dimar që shkojmë në shpi, që bëjmë punimet, që... Ta marë, thash, e kontrolloj në shpi, të kuptoj. Qa marë ke është, sa kushton, sa njerës atje, shofun të gjallan, të kushton e nga 100 euro, re. Qarë, ata unë do e ve në shqitje direkt, jo. Nga 1 euro, si kur 10 më jap gjallan, do i nxora kafet e javës una, mirë jam. Ma, hypë nervat mua me ata, kom shqin tani, edhe direkt në fillovi këtu koka. Në bërat ja vete sanduici babit, po me një vez unë busha i. Më shumë për hatë se do të marrë këto okit për dhimbje në kokës. Edhe pa azja në stomak nuk besoj se do më bëjnë mirë.
mirë mëngjes nga dita tjetër, edhe do ikëm përsëri te posta, sepse kur ata nuk dinë të punojnë, kshu është. Zuri edhe një shitim më tani, e kishte bërë Klajdi online, kishte rëguar rekomandat quhet këtu, do me thënë, kur do le shpinë që ke marrë me qera, 3 muaj para duhet ta lajmërosh pronarin që ka shpinë, që ai të filloj të gjej dikë tjetër, o këtë rekomandatën Klajdi bëri online. Nuk arriti asnjëherë kjo rekomandata, dje që vajton të posta, që çova pakot, i thash që dëgjo kam këtë emailin, kjo rekomandata, qa të bëj, e më pajo e posta që më tha, rekomandata online, po i thash, më tha e shërë e parë që i dëgjo, i tha, as nuk e dje që bëhesh e kjo gjë. Ka, ka që shumë njërës e antikapat që punojnë në punë shtetërore këtu që them, pse? Pse të kem gjithë këto kapacitete e nuk me jipni një zyrë të shfrytëzoj si njeri, ta mam si duen, po ja jipni njerëzve që nuk din të përdorën as kompjuter. Ne i se i thash, që duhet bajon tani? Më tha, a, merë në telefon numërin tonë një shili, thash mund të ma shkruasht, se nuk e di kush është, po, tha, ma shkrojti, ata nuk e ngrejnë, ata neve duhet të dërgojmë, se për ndryshë po se dërguam, shtojnë muaj qërim këtu edhe qërat që duhet paguajmë. Edhe, tha Klajdi, asgjë, shko bëje nesër edhe një herë. E po shkoj tani të bëj këtë rekomandatë. Edhe nuk bërëm asgjë te posta. Si gjithmonë. Thuaj se si gjithmonë, nuk bërëm asgjë, se tha duhet të kishe futur letrën aty brenda, e të kishe kompiluar një dy letra të tjera, të kishe plotësuar. Mi dha, do shkoj prapë nesër. Vendet shtetërore, më vendet shtetërore, të kënaqin me punë. Edhe në shtëpi mora babi diçka si byrek me spinaqe djathtë, edhe portokalla. Ja, kështë të mparë, ja. Se bërë në burg, bravo. Ora e drekës të një, të kam sëllë gjerat mirë e gjerat bukra, he? He. Si hapër nuk më gjeni kur në shtëpi, kështu që jam mësuar edhe mi lënë brenda te pallati. Ja, t'ju tregoj tani edhe historinë e saj. Këto janë një pal pantallona. Unë i porosita këto edhe më arritën javën e kaluar edhe janë ato që çuam dje te posta, i ktheva. Pa shumë nga një youtuber e greke që ndjek shumë këta youtuber e greke, i kishte veshur këto pantallonat edhe ishin yll. Edhe la linkun ajo e pantalonave i kishte marrë tek Asos, po tek Asos Asos UK. E thash unë, i ta kontrolloj te Asos që kam këtu në Itali që përdor, nuk e gjeja fare, nuk e kishte fare te sajti. Hyta ajo UK, them s'ka problem do e porosi, sepse ishte nga 50 euro, 51 euro, ishte bërë me ullje 20 euro, edhe më pëlqevi shumë si i rinte. Hyre te UK, i gjeta, ishte dhe atje me ullje, gjeta numërin tim, tek Asos, po porosi te shpesh, të kryojnë si ti profile dhe për gjdo e loj robit jep masën e sakt që ke për ato robat, se unë vesh për shumull edhe extra small, e small, medium jo, po extra small e small, aty luaj. Edhe gjithmon, mërë sugjerimin e ISO se bje gjithmon brenda, për të pantalonat mama dha small, u habita pak se kjo prerja në përgjithsi mua mërin extra small i mirë, jo small i, për thosh mba se ka prerja të ngush, nuk i dje. Edhe vajta ta porosisun të ajo ASOS UK, e më thot që nuk mund të porosisës nga Italia, depresion, do me thënë të porosisën ata nga Greqia, jo në nga Italia, pse qaj kjo racizmi në fundja. Edhe asja, thjesht e lash të kalon të, desha të haroj brenda vetes, edhe një ditë si hyu në të Asos e Italis, op këto pantalonat, mi kishtë dhe më vetë profili në të preferuarat, ato që i ven me zemër, që unë nuk e kisha gjithë fare të profili italian, i Asos, e ma kishtë ven, sepse i kisha kërkuar. Edhe shofun nuk ishte numrim smoli. Por qa bera, e lash aty të hapur, edhe për një javrjesh, çdo ditë kontrolloja mas dalë numrim, mas dalë numrim, mas dalë numrim, edhe një ditë del smoli. Del smoli e ble una, marrin mesazh në telefon që nuk ke lek, mungonin 2 euro që ta blia. I ka me vrap të karikoj kartë, nuk theva në shpje bleva, isha njeri u me i lumëtur, e marritën. E ju thash, ishte smol. E normalisht mua kjo, si prerje, nuk më rri mirë në smol. Edhe ishte hera par që Asos së ra jashtë, edhe mua më rrinin pak të më dhaja. Bajta t'i kthej, edhe pashë nuk ishte me ekstra smol. Pa, dreqi të hajtha, s'ka problem dhe i kthej. A që t'betan? Edhe në bas ca orve, del edhe ekstra smoli. E dje i kthejvë më ato, sot në arritën të reja. Imaginoni mos më bajtani, të më rrin shumë të ngushta. Janë këto pantalonat e gjyshit, i themun, që nuk janë fare të gjyshit, se
Por mos më pëlqeni nuk do i blija. Unë ja dhuroj këta prerje pantallonash. Është edhe një ngjyrë beige. Mendoja që do ishin më të trasha si cop, por nuk janë të trasha si cop, edhe janë super flare, po çdo më thën të gjara. E mua më pëlqen shumë, nuk e di. Nuk e di. Të shohim një herë ponarin mirë këto. Këto rinë të mamë dhe ja, ekstra smoli rinë të mamë. Mos them edhe ekstra smoli rinë pak i mamë, po hajde. Të mamë le të themi, më bekan. Disi këshu janë pantalonat, si ju thash poshtë janë super të gjera edhe të gjata, duhem prerë. Mamë ka, përgatitu, po t'i siel, po t'i dërgoj. Tani, kjo është ekstra smoli, mos u them edhe ekstra smoli më rinë pak i gjerë. Nuk e di si t'ja u rritë të tregoj, për shikoni, këtu është barku. Këtu, deri këtu arin, do me thënë edhe ekstra ekstra small do më bënte, po nuk e di po ekziston të ekstra ekstra small, por po, më pëlqen shumë. Dua të blej një rroba qepse, edhe të filloj të mësoj të qep vetë, se në Greqi kisha mamin, këtu në Itali kushtojnë shumë ato që ti qepën, gratë që i qonë që ti qepën, edhe duhet të mësoj të bëj vetë. Se unë ble shumë edhe të përdoru ratë, e duhet të mësoj të bej ato alterimet, nuk e di si që e t'fjalla. Por po, mos e shikoni me këtë bluzën, se nuk duket bukur, imaginojmë një me një këmish të bardhë, ose të verdhë, një këmish të verdhë, ti pat lazi, yll do jetë kjo. Këto janë pantalonat, ja. Këto, po kanë marë super modelet i gjatë, plus i kanë vënë edhe 3 kile këpuc, edhe ishin nga 51 e 99, 52 euro, 27.5 i mora. Biles tani ka edhe kod me ullje. Ah, pas ka e numër ekstra, ekstra small. Na. Qyra, qof mos ka e do një gjë tjetër. Lasnam, është një fustan që më pëlqen, një pal palaceta që më pëlqen, po janë të shtrenta, duat ullen akoma, edhe pa Freud, Black Friday. Jo se do ble, nuk do ble, ju më dini, nuk jam tipi që ble. Nuk duhet të ble, i kam thënë burit që nuk do ble që kemi shumë shpenzime me shpinë, po Black Friday njërës. Black Friday edhe në fund të fundit është edhe puna ime, që nuk do ju baj unë një Black Friday haul, turpi dheut. Qa youtuber e jam unë, po nuk ju bëra një Black Friday haul. Kemi argjuar shumë lek me shpinë, e do argjojmë akoma më shumë, nuk duhet. Më shkurani për pak poshte komentet, thoni Angela, mos bej Black Friday haul, neve nuk e duam, ti ruaj lekët, kurse, më thuani pak ashtu nga poshtë, ha, më motivoni pak, ditë shka, dhe më thë, mos u bemi edhe ju influence me e keqe. Lava edhe pak roba që ishin të trashka, edhe dojnë dejtë të zbenë, ja, këto nuk mund t'i qoshti thashtë, se do bejnë roba kalamajsh pastaj. Unë vure edhe të bardat në mëngjesë si lava, edhe që e t'i thaj tani, nuk do ju marrë me vete që ju tregova 10 skenat e tharjes edhe do ju mërzis kam për shtypjen, plus po bje super shi jasht edhe unë marrë kameran me vete edhe më bejt qull kamera. Shikoni tani edhe këta, që të bejnë në shkreta që kam që ju tregoj gjithë mëngjera, këto tani unë dërë i ripërdor, dje në dark shita këte shalin, shikoni tani këte shalin, e plema me 1 euro në të përdorur, atë bilës më duke shumë, se thash 1 euro bluzat, 1 euro e shalat, duhet ishin 50 cent, por nejse, ka këte ngjyrat e berberit, nuk është berberi, por është kjo marka Dax London, edhe është shumë materiali ngrotë, do me thënë, shumë materiali mirë, nuk ishte asë defekt, edhe ngjyrat më pëlqeven, edhe thash, po përvoj ta martave në shitje, po nuk është shit më pëlqen, bilës kur erda në shpim, thak lejdi ju e dua unë më pëlqen mua. Edhe nuk e se e njifja si marë, pas të hyra una, kër erda në shpitë të kontroloj, që këshu bej, kuptoj, kërkoj materialet e mira, e njof se njof markën, po kër erda në shpi, pash këte që shalat e Dax London kushtojnë nga 95 sterlina, 115 sterlina, që i bjejnë 100 ca euro, nuk e di 100 pak euro. O, thash, super blerje, prap, Angela, bra. Kje? Arrivo! Ciao, grazie! Che mi pago durat! E si po ju thosho para se të vikorjeri 17 për sot, e mora e vura në shqitje una, 1 euro e mora 20 euro e shqita. Mund të shqisja me të shmimin që ka, po ta marrën parasysh edhe 50-60. Edhe me qënë se ma arriti qesja e asos, e nuk kam gjërat të tjera, doja fos këtu. Njerë të kjo e vockna, e tani opte e madhja. E kje dhe si qesë këkshu e nuk bje edhe una jam super e lumëtur. Prisim, se duhet shokë në shokë pako në arriti tani. Ha, we make up do jetë!
Pohu i Mika pash. Ja, e pash këtëm. Shumë paketim ndryshe. E kam berë ombre kutin sa bukur. Si të them në këtë pikë që këto janë gjërat që mi dërgojnë falas. E mi dërgojnë falas faljush që më ndiqni. Edhe falemderit që më ndiqni. Falemderit që më ndiqni edhe endrat e mija po realizohen. I'm so excited. And I just can't hide it. Cause I know. Ah, jam pinela të reja. Wow! Shikojni sa të bukur! Me surprizë ti provo, janë të gjitha për syt, nuk kishin Penele We Makeup, është hera parë që po nxjerrën, nga atërin që e njohun si markë bashkëpunojmë. Wow! Shikojni sa të bukur! Kam gjerë këtë reja të provoj. Ku ti le tani? Ku ti le të gjitha gjërat? Kur do bëhet gati ajo shtëpia, do kem aty te dhoma, te studio ime, një dollap që ta mbush me gjërat PR që më arrin, edhe të bëjmë PR unboxing si ven ato të famshmet, ato të Amerikës. Nuk darim kur të kemi një PR unboxing nga që të matë, po themi tani. Njërzit lejojnë të ndërojnë sa të dojnë të bëjmë një PR unboxing e ne t'i kemë brapa ku ti të këshuetje. Ora është 2. Po shkoj të thaj robat. I thava. Një super ditë e keqe, do jetë gjithë java këshu. Nuk më shifni. Ndhe se dritën. Duhet tani të Black Friday pa shaka, duhet të mendoj që ka prioritet të ble. Edhe po mendoj të marrë ca peshira. Shikoni si është halli. Lexova edhe që peshirat duhet të përdoren 2-3 vjetë. Edhe pastaj të ndrohen se thithën shumë baktere në përgjithësi. Edhe të. Ky është një peshir i thjesht. Shikojni si duket. Ky këtu, ndërkohë, është një peshir që është 100% koton egjiptian, e mora në Greqi una, për paj, e kishte një supermarket, nxjerr në ofertë, jo në ofertë, po mblidhje ca pikë, jepje edhe pak lek, edhe mirje diçka me vlerë shumë të lartë në një çmim shumë të ulët. Kjo këtu është shumë e trashë, shumë e mbushur, edhe nuk ka shprishur si kjo, nuk ka shprishur fare si kjo, do me thënë duket si e re, ndërsa kjo duket që është e përdorur, edhe them tani të kontrollojmë ose ato ditë Black Friday ose Cyber Monday, që edhe Cyber Monday është shumë e mirë, të shohë mos ketë do një ullje në këto peshirat, me që kanë kaluar 3 vjetë që jemi këtu, 3 vjetë e gjysë, do me thënë që po i përdorëm këto gjarat, edhe do shkojmë të shtëpia e re, jo kush e di sa, një set me peshirat e reja, që të hedh për shembull këtë, që është e strapërdorur. Duket që duhet të bëj një listë me të gjitha gjërat që më duhen e të kontrolloj ato ditë mos i gjej. Dua të filloj të përgatis darkën. Dua të filloj me verdurat, nuk e di po do bëj mishin para, apo do ik njërë në të përdorurat e pasaj të bëj mishin. Dua të shkoj edhe aty. Babi erdi me shumë pak roba, mori valigjën 20 kilse, po kishte futur brenda edhe vegla pune që i dueshin, që mos i blinte këtu. Dua të shkoj t'i marrë ca roba pune, një gjupë që t'a vesh në punë, një gjupë që e t'a mbaj ngrohtë t'i e t'i lejtë, e t'a vesh në mëngjes kur ik në punë, mos vesh atë të lukurës që e ka për të dalë, edhe një dy bluza, kështu trikoleshi që t'i ndrojt se ben pisë edhe me uje, me djerëse, me të gjitha këto. Edhe më kërkove një kapele, kështu që dua t'ik në të përdorurat sot, e të shoh po do gjej diçka. Hapen orën 3, tani ora është 3 paca. Edhe unë tani që kalova që aty, kur po kthesha në shtëpi nga lavanderia që thavëm rrobat, ishte radha deri jashtë, ishte ora 2 gjysë. E po prisnin njerëzit, akoma s'ishte hapur dyqani, njerëzit po prisnin. Një gjë tjetër që duhet të marr janë thika të mira. Receta thoshte që qepën ta presim në copa të trasha, se barabar do gatuhet për 2 orë, kështu që s'ka problem. Drova mendje, do përgatisim mishin se kam frikë që do ngelim pa darkë. Do marrëm një të këtillë. Ma shpif, misi njërës ma shpif, nuk e shof dot, nuk e mbaj dot ero. Po, gjë shpifur. As mos më pyesni qa mishi është, bovino, thot, nuk e di qa mishi është. E thot, që brendat e mishi do bëm pak mjell, pse si që shte unë këto gjaja, nuk e di unë po bëj qa thot. Edhe me sy bilet se krip, piper. E pastaj thot i trazojmë mirë me duar, sepse duhet që të ngjitet mjellit e mishi. Njërës nuk e bëjnë, këshu vërtet ma shpif, nuk mund t'ja
u sjaroj sa ma shpif, sa ma neverit mishi, nuk mund t'ja u sjaroj. Më duke gjëja me neverit që me që existon në botë. Mu si loku me duken. A i përdor të një tigan të thellë, një tipik sajt pak më të thellë, po unë s'kam, kështu që të nxeri, ajo që nga ka ngeri. Hoxha brenda edhe verën, e thot të le tani për 5 minuta kështu, edhe pastaj ti vedhe ka pakun e tale për 2 orë të zjej, supozoj. Uj, nuk thot aty t'i edhësh, babi mua më tha hidi pakuj. Unë nuk e di. Idealisht, do vija kapakun e do ikja në të përdorurat. Se 2 orë janë 2 orë. Pse ti vrasëm kështu këto 2 orë? Por, unë kam frikë njerës, kam frikë se mund të thajë, të digje, të marrë flatë, të pëllëca shtëpia. Ku e di unë atë qërë mund të ndodhë në këto 2 orë? Jo, nuk u pëtuat asja. Unë do rritoj presë, 2 orë, 2 orë. S'kam që të dhe, e 20 është 3:20, kështu që në orën 5:20 supozoj do jetë bërë gati. E po do jetë bërë gati në 5:20, mund t'i ikëm me vrap në të përdorura, edhe t'arim ato gjërat e fundit që do kemë gjerë. Qa të bëjt që është preferuar e babit, që t'ishte për mua? Patatina sot. Ato me lejs me limon, si princesi kukëll Barbie. Darka u bë, ose më mirë të them që u bë edhe u dogjë edhe pak, më ngjiti pak njerëz, prandaj nuk bëu mish. Nuk jam unë me këto receta mishi se kam fare. It is what it is, edhe do shkojmë të vazhdojmë punën tona, nuk do bëjmë depresion, shkojmë të bëjmë ato që duhet. Të qim babi gjuft se nuk dalim të thajt. Unë gjeta një gjuft të trash, një si tip gjaket gjuft pak më të poll, edhe një tre bluza. U, arova kapelen. Si thoni, më duen apo s'doj vesh kur një jetën time, që është po fiksojnë fot? Po në pasi më duen për dhe një foto. Një qese të madhe, plot. Edhe më pa në kamerën më thanë qarë bëni, thash, bëj vide, më thonë, në thuaj si t'i quajnë të të ndjeka me këndi ande. Të gjitha këto, të gjitha, 14 euro, të gjitha. Si fillim bluza kapa. Po, kapa, edhe në ndërtim. Bluza, jo, këta ta mora ta veshësh normalisht, se fanami nuk e shumë bluza. Një gjuf. Shifre si të duket. Ekstra largë. Shumë i mi, a ekstra largë si matë që ka. Tani ti në punë e donë. Në punë. Shife, shikoni këtu qa gjuf, me gjepa, me gjepa. Po, me papër. 5 euro. Mund cigaret atë tjetër njëke. Të mora edhe një tjetër që është e hollë. Shikoni, shikoni këtu, shikoni këtu, shikoni këtu që ajtë. Jo, është me e bukra. He? Po këte që ta veshë si për bluzave të beftot e derë, mos qekë. E, kapele po. He? Kapele po, nga duhet se një plisë. Kapele the, kapele sola. Ma suvaci. Ma suvaci. Një bluz, blu. Më shkom blu. Një bluz blu, i shkom bluja. Edhe një tjetër blu. Blu. Po kjo, ajo është me jakve, kjo është pa jakve, babi, shkom? Kjo është me misë, është mbu. Edhe kjo është tamam vintage, këta e shife. Kjo është tamam si kota. Bravo, si kota. E po kjo është me i trashën nga të gjitha ta dish. Po këta do veshë. Kjo do përfundoj materiali mi i mirë. Falem dhe. Këtu do i kesh, që kur të në nërto shpin e dytë. Ma, ti do vishtë të në mërë gjyshin, no? Po. Teli. Dakë, si për punë mire, që mos prishë shtende. Shumë mire. Jo beft mirë. Të venë edhe në video, që s'ke që atë tua. Ti daft me miqë të djegur. Babi thot është e mirë, po babi është babi, ashtu do thot. Veç ty do besoj. Ha, thaj të vërtetën, se ti nuk ta kursim. Êshtë pak e djegur, e di. Shumë mirë. Aha, thaj të vërtetën. Mirë prap, pak për të kemë furt më shumë. E, kam ban krip! Njerës, plasi po, kjeri kënde, unë për vetës ditë të luaj këshu që po i shofë. E, di gjoj bëjmë këshu, kush fiton me je plek mua? Si thoni? Qa do bëjmë? Qa do bëjmë? Po ti cërve nuk luajnë me ty këta, nuk luajnë ta të postrit me ty. As me mua nuk luajnë. Originale, më
Gjithë në mëngjes. Luçe, do ikam apo do nxjerrësh këtu natën sot? Kjo video ka erdhur në fund, nuk kam ku ta çoj më. Nuk e di as kur do editoj. Ke dalë ndonjë çik te kjo video ti? Nuk kam dalë, po punojmë. Mos harroni të bëni një like, edhe një subscribe, edhe një comment, edhe neve do shifemi si gjithmonë. Të vitë radhës! Mua! Plus japëm në adoptim Milon, qenin më tradhtar në botë, të të vitë turp. Turp të të vitë, qenë pësit.